Mi mbrëmat ndërruar të shikues, ja ku takuam sërish në emisionin Këndër Shtrim. Me mua sot janë analistët Basil Çollaku dhe zoti Aleksandër Çipa. Zoti Çollaku, zoti Çipa, mirë se erdhët në emisionin Përshëndetje. Këndër Shtrim. Faleminderit për ftesën. Do doja ta nisja me temë shumë debatuar kohët e fundit, është paketa ligjore antikorrupsion. Do doja këndvështrimin tuaj në lidhje me këto debat që po bëjmë. Është Zoti një Çollaku? po, është një iniciativë e qeverisë për një ndërhyrje në legislacionin shqiptar për këto vepra penale, aq shumë të fokusuar edhe si kriter dhe kushtëzues të Shqipërisë për andarësimin në Bashkimin Evropian. Por që në këto hapa të parë, besoj se është një lloj kapërcimi apo një lloj teprimi që ka ndeshur në reagimet e mënyrëshme të ndërkombëtarëve dhe të misioneve të asistencës që gjenden pranë qeverisë shqiptare. Sigurisht të kemi pasur një reagim të opdatë zyra që gjenden pranë prokurorisë së përgjithshme. Njëkohësisht edhe OSBE-ja ka reaguar duke thënë që kjo lloj mënyre, ky lloj draftimi i nxituar dhe i pakonsultuar dhe kjo lloj Kishim një mënyrë qasje, nga kjo lloj qasje analisa bëjës. ligjore është më tepër një hap prapas se një hap pas. Nuk do të thotë që gjykata krimeve të rënda ku qeveria po përpiqet ligjërisht ta çojë këto vepra penale korrupsionin për ta hetuar dhe më pas t'ia adresuar gjyq dhe për ta gjykuar, nuk e ka potencialin profesional të mjaftueshëm, por prioriteti dhe burimi i asaj gjykate për cilën është ndërtuar dhe ngritur misioni i saj është janë veprat e rënda si krimi organizuar, terrorizmi dhe shumë vepra të tjera. Dhe këtu do kemi një lloj gëshëtimi, do thoja, jo cilësor dhe unë do çmuar se produkti i luftës ndaj korrupsionit, nëse këto vepra do të shkojnë ndër kësaj gjykate me punën, me ngarkesën, çështjet, dosjet që ka, nuk do të kishim rezultat aq pozitiv të shëruar njëkohësisht edhe në kohë, por edhe në cilësinë edhe nëse drejtësisë në këto institucione. Hapi tjetër që do thuaj që është një lloj Shohim një lloj mënjanimi të Shtetit Bashkuar të Amerikës në lidhje jo me një këtë. mënjanim, por para se të shkon atje, Shtetet Bashkuara nuk janë besojon të mrekosura për mënjanimin se sa për shpejtimin dhe nxitimin e diskutimit dhe është një ligj me rëndësi të madhe që duhet të marrë lloj edhe debati të gjorë, edhe konsultimi me grupet e interesit, me ekspertizën, por këto misione të cilët kanë dhënë një ndihmë të jashtëzakonshme drejtësisë shqiptare, flasim për misionet e financuar në mënyrë të mirë fill nga Shtetet Bashkuara, se nuk është vetëm OPDAT, por ende shumë nisme dhe iniciativa të tjera të ardhura nga partneri kryesor i shqiptarëve, nuk mund të anashkalohen në këtë lloj forme dhe në këtë lloj mënyre, sepse një mendje më shumë, një cilësi më tepër, një ekspertizë më fort të çtonte vetëm do ta bënte më dobishëm dhe më të mirë ligjin, njëkohësisht dhe efektin e tij. Dhe Shqipa, cili është këndvështrimi juaj në lidhje me këtë? Unë mendoj që janë dy aspekte. Së pari është nevoja imediate që ka shoqëria për një përmirësim të sistemit të drejtësisë në përgjithësi, një nevojë e nisur jo në kuadër të rotacionit politik, por është një nevojë e përcjellësi e tillë në harkun kohor të gjithë tranzicionit dhe natyrisht e tonuar më së shumti në periudhat e viteve të fundit. E tonuar për shumë arsye, sepse ne po shohim që krijon diferenca të jashtëzakonshme midis funksionimit të institucioneve të drejtësisë, segmenteve që përbëjnë dhe formësojnë sistemin në përgjithësi, dhe nga ana tjetër, fenomenit që është ndruar në dimensionin e një realiteti dominant, siç është pandëshkueshmëria. Një term i përdorur jo vetëm nga gjuha e raporteve ndërkombëtare të përcjellë në zyrtarisht në Shqipërinë zyrtare, por mbi të gjitha e periodizuar edhe në raportet që këto institucione bëjnë në kuadër të vëzhgimit të situatës korrupsionit, të problemeve të abuzivizmit dhe mbi të gjitha të fenomeneve kriminaliste që janë të evidentueshme në realitetin socioekonomik të vendit. Kjo Një aspekt reformë, a tjetër, rrit pak a shumë varësinë e gjyqësorit nga politika? së pari unë nuk mendoj që ka filluar një reformë. Ka një hapje të debatit për një reformë imediate. Mënyra se si hapet ky debat është e diskutueshme. Unë personalisht nisur nga përvoja e një gazetari që e ka të shtrirë veprimtarinë e vet profesionale në harkun kohor të gjithë tranzicionit postkomunist në 24 vitet e fundit dhe nisur edhe nga përvojat e një produkti negativist do të thoshja unë të pasuara pas çdo sipërmarrje që ka tentuar të realizojë politika, pavarësisht se kush ka qenë në qeverisje, ky është një problem që nuk mund të ricikloj edhe njëherë protagonizmin e politikës për reformimin e sistemit drejtësisë.
kjo është një nisje e gabuar, mendoj unë, në këtë operacion të rëndësishëm dhe që do të thoshja është jo vetëm i rëndësishëm në këndvështrimin social dhe juridik, po mbi të gjitha është i rëndësishëm sepse është një nga komponentët më të rëndësishëm që ka lidhje drejt për së drejtje me mbylljen e tranzicionit në shqiptar. Dhe kjo ka të bëjë me njëri nga pushtetet bazike të demokracisë funksionale në shoqëri. Dhe për të bërë kjo gjë, mendoj që duhen së pari të ketë një protagonizëm nga zërat e pavarur, nga segmentet e këtij sistemi që kanë funksionuar në mënyrë më cilësore dhe që kanë pasur edhe profilin apo qoftë edhe tagrin kushtetues të qenit të pavarura. Nëse politika do ta ndërmarrë këtë si një reform ku atributin e parë dhe të fundit ta ketë ajo, njëkohësisht për ta përdorur dhe në funksion të një produkti qeverisës duke i dhënë konotacione politike, atë nuk do të kemi gjë tjetër veçse do të kemi një kapitull të ri të politizimit të drejtësisë dhe përjetoj edhe të gjithë sistemit funksional të drejtësisë. Ndoshta një indicie e fortë ka qenë edhe emisioni Fix Fare, domethënë ku transmetoi video përgjimet në lidhje me gjyqtar, prokuror, caktuar. Unë do të ndalësh në një moment, sigurisht është indikator, por ndalë një rast më konkret në një moment për ta parë disi më ndryshe. Unë shoh një lloj sjellje të qeverisë me ligjin në mënyrë arrogante, në mënyrë tak jo në raportin e drejtë siç ka shtetari me ligjin, e hasim këtë që në vendimet e para të qeverisë, qoftë akti normativ që përfundon gjykatë kushtetuese, akti normativ për në punësin civil, për buxhetin, kemi këtu ndërtimet me leje dhe pa leje, pra një akt normativ që jep inspektoratit të drejtë të vendos se kush duhet prishur apo jo, tek aksioni i kazinove, pra një sasi e shtuar e policisë edhe në ato vende ku ka dhe s'ka tagër për të për qenë prezent dhe për të kryer veprime apo për të marrë rolin prioritar. Pra në këtë drejtim ka një lloj nguti, një lloj nxitimi për të shmangur, për të shmangur procedurën që është thelbi i asaj se si duhet vepruar ligjërisht. Në këtë kontekst shoh se qeveria e ka marrë pak si me vrap dhe kjo krijon një premis të prishjes së ekuilibrave demokratik të shoqërisë. Nëse shmangja të gjithë mi vartës të ligjit dhe asnjëri nuk është epror, kjo besoj vlen edhe për qeverinë që duhet ta përcjellë të mesazhin njëkohësisht ta shndrojë edhe në veprim. Dhe në këtë kontekst edhe ky rast për një përpjekje për të nuk duhet të bazohemi që qeveria ka numrat e mjaftueshëm 84 vota dhe mund të bëjë çfarë dojë. Ky nuk është kusht as i mjaftueshëm dhe as i domosdoshëm. Bërja e një ligji më mirë dhe edhe në raportin e publikuar nga Transparency International ku theksohet që ne kishim humbur 3 vende, po ishin diku mos gaboj të 31 pikë të grumbulluar në këtë vlerësim, një aspekt ku ne çalonim dhe si thosh kemi shënuar atë zbritjen nga është pikrisht në perceptim për korrupsionin, është sistemi i drejtësisë. Pra, duhet të them që në këtë, siç e përmendi edhe kolegu Çipa, pra në këtë mekanizëm ka diçka që nuk funksionon ose nuk funksionon mirë. Kjo sjell edhe arsyen përse niveli edhe i perceptimit të korrupsionit në Shqipëri është që niveli që vetëm rritet dhe nuk zbret. Duhet të ndahet politika nga njësori, do të ketë qoftë edhe politikanë, qoftë edhe pjesë punonjës apo drejt dhe në themi gjyqtar, prokuror, punonjës policie, të gjithë nëse se cili prej tyre bëhet shkelës i ligjit, atëherë duhet këtë qarë që ai duhet e ndëshkohet nga ligji. Ne do të vim në një ditë dhe një rast të tillë që kjo të ndodhë dhe jo vetëm të thuhet. Luciva? Po ka disa optika në këtë këndvështrim. Unë bie dakord me Zotin Çollaku për mënyrën se si duhet vendosen qeverisësit në raport me ligjin. Në fakt, ne nuk jemi vartës të ligjit, sepse vetë ligji nuk është një epror. Ligji është një regulator i jetës juridike dhe përjedhoj edhe administrative në hierarkinë e Republikës. Vartës t'i bindemi, jo të... Në nështrimi ndaj ligjit është një nga komponentët kryesor të funksionimit demokracisë dhe sidomos të qeverisjes për llogaritë komunitetit, për të qytetarëve. Mund të jetë se tek ne ka ndodhur fenomeni që i bën kushërinë të ligjit, jo. Në Shqipëri ka ndodhur fenomeni i kapjes së shtetit përjetoj edhe i zhvlefsimit të ligjit.
Dhe në këto kushte, mendoj që dëshmimi i një vullneti, le të themi, eminent të qeverisës vetërinj për rikthyer forcën e ligjit, për të rikthyer veprimin e Republikës funksionale, është pozitiv. Mirë po problemi është që këtu duhet që të krijohet një respekt ndaj ligjit, jo vetëm ndaj atij që kërkon të ushtrohet, që e ka për detyrë, por edhe ndaj atij, sidomos që përballet me ligjin dhe mbi të gjitha, të mos funksionoj urdhri politik mbi detyrimin ligjzbatues. Sepse ky ka qenë realiteti që ne na ka sjellë në këtë situatë që jemi momentalisht. Dhe në këtë hapësirë mendoj unë që përderisa kemi një realitet që ka qenë gati pothuajse në një gjendje hilariteti të jashtëzakonshme, gati anarkike, përderisa mos ndëshkimi është fryma dhe realiteti që përjetojmë dhe prekim çdo ditë, përderisa institucionalizmi shqiptar është një institucionalizëm i degraduar dhe i rënuar, jo vetëm në pikpamjen perceptuese, por edhe në realitetin. Investigimi fiks fare ka shkuar deri tek gjykata e lartë. Pikërisht këtu. Nëse ai ishte një kampion, edhe është një kampion që edhe unë ndaj të njëjtin arsyetim që në këto kushte ky sistem përmes këtij kampioni rezulton që të jetë i degraduar, i molepsur dhe mbi të gjitha i nënshtruar prej mënyrës se si është implementuar sistemi i korruptimit në realitetin e sistemit të drejtësisë. Por si mund të vendoset një balancë? Unë këtu ndaj rezervën time, që nëse do të udhëhiqemi nga një nismë apo aksion i legjislativit politik, e them legjislativit politik duke pasur parasysh shumicën aktuale parlamentare, dhe duke ekskluduar korpusin tjetër të politikës, atëherë nuk do bëjmë gjë tjetër vetë se do të ikim nga një anshmëri politike e sistemit të drejtësisë në një anshmëri tjetër. Sepse ne e kemi një përvojë shumë herë të riprovuar çështjen e autoritetit politik mbi autoritetin e drejtësisë shqiptare. Por si mund të se ndërtohet një filles, sepse nuk mendoj që me një sipërmarrje të tillë të menjëhershme brenda një mandati politik të mund të implementohet ngritja e një sistemi të ri të drejtësisë funksionale të vendit. Kjo do të ishte perceptim shumë i gabuar dhe me një lloj pikpamje ky është një tradhtim i ndërgjegjes reale që politika kërkon të zbatoj në raport me drejtësinë. Kanë vota dhe unë do ta shoj. Nuk duhet të kemi frikë të themi që është një dhunë e paralajmëruar. Pse do të them këtë? Së ka kaluar, këto projekte kanë shkuar në komisionin parlamentar. Çka do të thotë? Kanë marrë dhe miratimet, edhe me gjithë shprehjen e opozitës kundër, me gjithë mungesën e ekspertizës, diskutimit, debatit, asistencës. Ose eksagjerojmë se vetë ministri i drejtësisë sot. Po, ministri i drejtësisë do ta kalojmë. Jo, dorse zoti Vasili tha pranojmë edhe diskutime. Po pra, po kishte diferencë qëndrimesh, kështu që nuk është bër nisja e procedurës. Dhe vetëm nuk duhet gjendemi në rastin kur vetëm presioni ndërkombëtar të shërbej si element të shërbej si mjet që shumica parlamentare të bëjë një hap pas dhe të reflektojë për të riparë ligjin nëse është i nevojshëm për të shkuar në kahjen e dur. Me fjalën për letrën që ka dërguar nga Shteti i Bashkuar, por njëkohësisht edhe OSBE-ja që ka reaguar duke kritikuar një sjellje të tillë në fjalë të mazhorancës. Pra, kjo lloj nuk luftohet korrupsioni me një ashpërsi ligjore nëse rastet konkrete ne nuk kemi pritur të mbrik ky ligj për të parë nëse ka korrupsion apo duan dënuar ata që e kanë prodhuar dhe konsumuar. Korrupsioni vetëm me ashpërsi ligjore luftohet, me ashpërsi politike jo. Ne prodhimi, ne kemi legjislacion të mjaftueshëm për të luftuar korrupsionin, edhe për të dështuar korrupsionin. Implementimi i këtij legjislacioni ka dështuar, sepse kemi një sistem dhe një veprim ligjor ineficient dhe kjo është e pranuar. Kanë dështuar njerëzit që si opozita dhe opozita. Kanë dështuar njerëzit, sepse unë nuk besoj se kemi mangësi të theksuar ligjore për të luftuar korrupsionin. Unë mendoj që ky debat duhet të fokusuar në një linjë tjetër. Çështja është që ndoshta duket si sofizëm, por këtu qëndron. Kush e kontrollon kontrollusin? Thuaj gjithmonë në teorinë e filozofisë së shtetit të së drejtës. Edhe tek ne kemi ardhur në këtë gjendje. Sot kush mund ta përcaktojë që ky gjyqtar apo ai gjyqtar është i pamolepsur, i pakorruptuar? Pra nuk i kemi këto mekanizma ne që ta realizojnë, por dikur në përvojën e shtetit shqiptar ka funksionuar një princip se po marrim për gjyqtarët me qënë se është
Hauta më e ekspozuar në debatin e fundit dhe në investigimin e fundit nga fiksfare. Pritë që nga ata të marim drejtsinë. Për ta përfunduar logikën e këtij koncepti. Po, ka një moment, ka pas ekzistuar në sistemin gjyqësor shqiptar, që nëse një gjyqtar humbiste çështjet e veta, pra në rastin konkret rezultonte pas apelimit, rëzoheshin nga nivellet e tjera të gjykimit, ndaj tij natyrisht që kishte masa ndëshkimore. Ndërsa sot nuk ka gjyqtar që të gjykohet për çështjet e rrëzuara nga nivellet e tjera të gjyqësorit në Shqipëri. Pse të mos funksionojë kjo hallk e sistemit? Faji nuk është ligjit për veprat e atyre që konsumojnë ligjin apo që kanë drejt ta interpretojnë dhe të marrin vendime. Askush prej nesh nuk është në mungesë dijenie të fakteve që prekin me dorë, që shihen me sy. Vetë ministri i drejtësisë deklaroi që na rezulton që gjyqtarët parashkojnë me autobus apo me makina të lodhura në punë, ndërkohë që në pronësi të familjarëve të tyre të bashkëshortëve apo njerëzve shumë të afërt ka makina luksuse që kushtojnë 50.000 euro, 100.000 euro e lartë. Pra, kjo është ta janë vendime gjyqësore të konvertuar në interes personal të atij vendimmarrësi që është gjykata sa prokurora apo oficer policie, cili do të qoftë, se nuk mund të vënë gishtin vetëm mbi një gjykatë, është një sistem i tërë ku të gjitha hallkat duhet të funksionojnë së bashku. Pra, mundësinë për ta ndryshuar konsumatorin e korrupsionit janë realisht edhe të mbështetur në ligj dhe hapësira ligjore është mjaftueshëm. A duan korrektime, a duan korrigjime, a duhet një hop cilësor në këtë drejtim, sigurisht që po. Por këtu pasaj del tek qasja tek vullneti dhe kjo nuk duhet të shndrohet them vetëm në këtë lloj e natyrë të gjuetie politike që tek politika shqiptare qoftë majtas qoftë djathas unë gjykoj se ekziston për të bërë këtë krehjen e seleksionuar se këtë duhet të ndëshkojmë sot këtu. Kemi pasur një deklaratë nga zoti Basha ku thotë që duhet kemi kujdes nga gjuetia e shtrikëve që mund të bëhet, domethënë më më saj. Po pra, nuk ke përdorim ekziston. Mund të ketë mund të ekzistojë, mund tentative abuzimit, por cili do qoftë, ai që ka konsumuar një vepër penale, në këtë rast jemi tek korrupsioni, që pavarësisht ngjyrës apo fshehjes pas subjektit dhe çadrës së një partie, duhet të ndëshkohet dhe duhet të vuj dënimin për atë vepër që ka konsumuar. Pra nuk duhet të presim më ta falim në këtë rast, ta falim atë. Ai që ka shkelur mbi këtë të drejtë, ai që ka marrë një të drejtë tjetër, ai që ka vjedhur, ai që ka shikom, mekanizmi duhet të instaluar institucioni i auditimit. Dhe i auditimit jon kuptimin siç është krijuar perceptimi populist tek ne, i auditimit për të kontrolluar llogaritë e kancelarit të gjykatës apo dokumentacionin e administratës së gjykatës. Jo. Çështja e auditimit është një koncept shumë i gjerë, shumë i thellë dhe kërkon që të ndërtohet dhe të implementohet periodiciteti kontrollues. Që njëra palë mos bëj gjuetin e shtrigave kur ka ardhur në pushtet ndaj shërbëtorve të palës tjetër. Kjo gjë duhet ndërprerë. Si mund të realizohet? Po, auditimi parakupton periodicitetin shumë vjeçar. Nëse do të marrim në shqyrtes, jo vetëm asetet pronësore apo financiare të fshehura dhe të pafshehura të gjyqtarve, të ngrihet një mekanizëm kontrollues, investigues, ligjor dhe institucional, i cili brenda tagrit të tij të mëvetësisë institucionale dhe të integritetit individual dhe grupor të bëjë të mundur që të implementohet ky mekanizëm i cili e mban në pastërtinë e figurës morale, në kreditet e larta profesionale dhe në investimentin e shkëlqyer moral, ndërgjegjësor dhe profesional këtë kategori të që profesionin. Sa për korrupsionin mund të jetë kjo strukturë çështja. Pra, bota këtë gjë e ka të realizuar me kohë. Nuk është në kërkim, sepse tek ne gjithë debati po fokusohet, do pranoj pozita apo opozita këtë gjë që po propozohet nga shumica. Kjo nuk është normale. Dhe ky lloj debati është terp, se ky mban në fuqi konfliktin politik dhe ripërdoron sistemin, pra pushtetin që duam të ndryshojmë dhe drejtsinë. Në këtë mënyrë se si fokusohet dhe në këtë pistë se si hapet muhabeti i kësaj çështje, debati, pra polemika e kësaj gjë, kjo është shterp dhe nuk të garanton se kemi të bëjmë me një kapërcim të status quo ose krijuar nga kjo gjendje. Do të centralizim i këtyre hetimeve, këtyre veprave penale. Ne mund të themi korrupsion edhe aty oficeri policie të çakullim të rrugor që pasi ka ndaluar një makinë në një kompromis me drejtuesin e mjetit mund të marrë një 500 lekë shtrëri. Dhe këtë çështje duhet ta çojmë për gjykim te krimet e rënda sepse ju konsiderohet korrupsion pasiv aktiv është ndarë pastaj nga
nga hetuesi për katës. Pra, nëse ne grumbullojmë çështje periferike të kësaj natyre, grumbullojmë pastaj në Tiranë. Do nxjerrim nga binarat edhe misionin e gjykatës krimeve të rënda që duhet theksuar dhe thon që ka pasur rezultate vërtet të konsiderueshme pozitive. Pra, krimi organizuar dhe veprat të cilët shqyrton kjo gjykatë janë të njërësie të veçantë e zakonshme. Pra, dhe trupa e drejtësisë, gjykatat e nivelit tjetër, kanë qoftë potenciale profesionale, qoftë teknike, për ta mundësuar shqyrtimin e këtyre çështjeve korruptive, dhe nuk është e nevojshme që kjo është një lloj trembje dhe një lloj përdorje politike, do thoja, që nëse një ish ministër apo ish deputet i majorancës së shkuar do të vihet në shenjën e një lloj hetimi apo padije nga majoranca aktuale, atë do shkojë te gjykata e krimeve të rënda dhe gjykata e krimeve të rënda dhe pra, dënimet nisin me 15 vjet e lart nëse apo 10 vjet e lart. Keni fjalën për zëvendës ministrin e brendshëm zoti Poni që është jo, nuk do të abuzoja për të vrapuar tek emrin që ju përmendët, por nëse ka pasur një padi nga ministri i brendshëm, të cilët janë koleksionuar paditë të shumta për shkak të lidhjes së shkurtër me kryeministrin, nuk do të thoja pa pasur transparencë të duhet të dim së bashku. Nëse akuzohet një zyrtar aktual apo një ish zyrtar, në çdo vend të botës shumica e prokurorëve apo gjykatës dalin e flasin për çfarë akuzohet një zyrtar i këtij niveli, cila është vepra penale që e konsumuar deri në momentin e hetimit dhe të shqyrtimit të çështjes. Kjo lloj fshehje dhe kjo lloj, si thosh, mangësie e transparencës për çështjet e caktuara krijon një mjegull që nuk e shëndosh sistemin por e sëmur më tepër. O çiba, lidhe me këtë. Fundaj pak një qendrim pak më ndryshe me zotin Çollaku kur përdor termin që duhet të ndajmë qendrim të përbashkët. Në raport me çështje individuale apo me shkelje që burojnë jo nga nisma politike, por nga veprimi i drejtësisë, nuk mund të ndahet as vendrimi i përbashkët, as qendrimi i veçuar, sepse kjo është një çështje e drejtësisë dhe është çështje e hetimit. Hetimin, me sa di unë, nuk e si përmer titullari politik i institucionit, por e si përmarin segmentet ligjore cilat janë jashtë politikës. Plas në princip, se pasaj ne kemi një përvojë të hidhur në këtë gjë. Dhe në aspektin tjetër, unë mendoj që çështja e një nevoje imediate që ka shoqëria shqiptare për të reformuar apo qoftë edhe për ndryshuar, se për mua është njësoj, po krijohet një perceptim që ky sistem i drejtësisë shqiptare sot është gati e krahasuar me radiotelevizionin publik, që ka dy propozime. Një thotë që të mbyllet fare dhe të ristartohet nga fillimi, dhe një tjetër thotë që do ndryshojnë struktura drejtuese dhe periudhoi do ndryshojë dhe imazhi dhe vlera publike që ka ky ent mediatik në funksion të opinionit publik. Ne jemi në një krizë shumë planshe të këtyre dy pushteteve, pushteti i pjesëshëm i medias publike dhe pushteti i plot i drejtësisë, i sistemit të drejtësisë. Në mënyrën se si po funksionojnë dhe mënyrën se si po e mbajnë shoqërinë sot, duket se nuk e kryejnë atë mision të krahasueshëm me standardin e sistemit që kanë vendet e Bashkimit Evropian. Dhe kjo është e pranuar fatmirësisht dhe nga opozita dhe nga shumica në qeverisje. Dhe ky është një pohim i vërtetuar katërcyprish edhe kur ato kanë ndryshuar rolet. Kur njëra palë ka qenë dikur në pushtet dhe pala tjetër ka qenë në opozitë dhe sot që janë në pozicione të ndryshme. Atëherë si mund të fillojë kjo gjë? Ky është problemi. Ka një, mendoj unë, kjo nuk është çështje thjesht e perceptimit, por është çështje analizës që e bën pjesa më e shëndosh ose ajo shtresa gri e shoqërisë, që në sistemin ton të drejtësisë dhe sidomos në një sistemin hierarkik të drejtimit edhe të dominimit brenda gjyqësorit shqiptar, se gjyqësori është paktën pjesa më e fokusuar në kritikën publike në momentin aktual të debatit, ka një mungesë të hierarkisë së përfaqësimit dhe të hierarkisë së vlerave profesionale. Dhe ju e sërosh pak më shumë? Po, do me thënë, që jo çdo kryetar aktual i gjykatës përfaqëson kreditet më të larta të komunitetit të gjyqtarve në institucionin mënyra gjykatë. E pra, kjo është një çështje që duhet parë, sepse është e kuptueshme që në qoftë se nuk ka një hierarki vlerash profesionale të përfaqësimit, të krediteve dhe natyrisht të kredibilitetit publik, se gjyqtari në jetën komunore është gjithmonë një personalitet i padiskutueshëm i së drejtës, jo vetëm i kapacitetit teorik. Ne duhet vim të ky sistem. Ky është sistemi zanafillor, si që është ngritur
dikur janë cënuar elementet e karrierës, atëre po janë cënuar dhe kjo është planuar. Janë atëre ne këtë cënim ne mund ta zhbëjmë ose mund ta neutralizojmë. Si mund? Po nuk është kjo mënyra e gjetur. Si kjo çështje. Pra kjo është çështja. Atëre po si ne nuk mund t'i kalosh me një vendim gjykatat të bëj një pauzë kohore sa të kryesh ti reformën. Kjo është alogjizëm. Kjo më duket si puna e kazinove që ti mbyll një dy javë se do të bëhet. Po kazinove në fakt çdo sipërmarrje që bëhet ndaj kazinove, sidomos në realitetin shqiptar, është një sipërmarrje pozitiviste, se ketë deformim të jashtëzakonshëm. Nëse do kishte shoqëror, social, edhe financiar dhe ekonomik. Shqipajmi dakord pjesërisht. Një fatlumësi individuale e një ore në kazino mund të jetë e bashkëshoqëruar me një tragjedi apo dramë familjare në matan gazinë. Nëse do kishte ndodhur kështu, isha dakord. Analizë logjike duhet ta bëj shoqëria dhe kur them shoqëria, në përgjithësi sipërmarrjet që lidhen me një reformë të nevojshme, të gjithë pranuar, se çështja e reformimit të drejtësisë në Shqipëri është e gjithë pranuar. Nuk bien dakord për modulet se si do të implementohet konkretisht. Edhe palët politike nuk bien dakord për mënyrën, për konceptin implementues. Se si mund të zgjidhet kjo gjë, pastaj kjo është çështje që meriton një debat edhe emision tjetër, besoj. Po ka do thoya ka një trysni të politikës që është prezente, edhe kjo përpjekje është një model i ngjashëm për ta bërë sistemin e drejtësisë vartës të politikës, që vendi marrë tjetër pastaj e kushtuar dhe mos tjetë dhënie e pastër drejtësisë. Thoya që elementet janë të dukshëm, nxitimi, ngutja, masmarrja në konsiderat, mos konsultimet, pra këta janë edhe kundërshtia e partnerëve tanë, nuk është thjesht inat, është thjesht një vëzhgim mbi atë çfarë po ndodh. Unë nuk besoj se edhe po ta miratojmë shpejt e shpejt brenda 24 orësh këtë iniciativë të nisë të majorancës sonte dhe nesë da kemi ligje të bërë gati, pas nesë do kemi rezultate në luftën kundër korrupsionit. Nuk çmoj se kjo është ngushëmëria maksimale për të prodhuar rezultat. Kjo sistemi i drejtësisë ka vlerat e tij. Në raportet ndërkombëtare ne kemi hasur jo pak herë deklarata ku kanë dëshmi të marrë nga vetë punonjësit të sistemit, ku thuhet që ne kemi paguar para për të marrë detyrën. Në raportet e Bashkimit Evropian apo të partnerëve tanë ndërkombëtar, të cilët e kanë vëzhguar nga brenda sistemin, kanë biseduar dhe i kanë marrë këto deklarime, këto thonje, këto dëshmi i kanë marrë nga vetë. Jo karriera, se karrierë nuk mund ta shikosh, po sistemi i ndërtimit dhe investimit të karrierës duhet të riparë. I kanë marrë nga vetë gjyqtarët apo prokurorët, të cilët kanë një procedurë emërimi që janë Këshilli, Prokurorën propozon presidentit, KLD-ja, pra këta janë institucionet, por të gjithë të kulme që bëjnë pasta shpërndarjen e kësaj administratet të drejtësisë, as në gjyqtarë, prokurorë, në policisë, nëse kanë paguar, në një farë mënyrë, ata janë punësuar në korrupsion. Që kanë bërë? Kanë rënë dakord që ditën e parë të punës të tyre të mendojnë se si do nxjerrin paratë që kanë paguar. Dhe nëse ata e kanë bërë këtë gjë siç kanë deklaruar dhe ju referohemi në këtë rast raportet ndërkombëtare, atëherë do thuhet që këto para në bindjen time nuk i ka marrë as pastruesi i prokurorisë, as ai i gjykatës, apo punonjësi i shërbimit, elektricisti apo tjetër. Sigurisht bijem dakord parimisht sepse në emra nuk mund të shkojmë pa një fakt konkret i ndjekur dhe i hetuar që janë vendimmarrësit dhe në këtë rast vendimmarrësit çmojnë se janë më tepër politik që i kanë marrë të mira materiale dhe presin pastaj që drejtësia të bëjë punë sa më të pastër, ndërkohë që kanë bërë pistë që ditën e parë të emërimit. Ky ndryshim vullneti dhe mentaliteti besoj se do të ndikonte ndjeshmërisht dhe në mënyrë të përshpejtuar në shëndoshje e sistemit dhe ne të mendojmë për një etapë tjetër, jo të bim çdo vit nga 3-4 vende në renditjen e Transparency International në luftën dhe përcjellimin kundër korrupsionit, por të ngjitemi çdo vit në 3-4 vende. Unë të doja mendimin tuaj edhe tek një debat shumë i përfolur kohët e fundit, janë ndryshimet kushtetuese. Si ishin iniciatorët, do të them. Pra, gjithë debati le të themi javor është fokusuar mbi drejtësinë, tek e fundit funksionimi sa më real dhe cilësor i saj do bënte çdo lloj segmenti të jetës shoqërore më funksional për vetë konsumatorët. Çmoj se ndërhyrjet sa më të shpeshta në kushtetut nuk janë fort dobishme. Do të ishte mirë, siç kanë thënë themeluesit të gjykatës e kushtetutës amerikane, që të
tjetë sa me gjatë, u rezistoj edhe brezëve dhe kjo nëzëtimi, apo kjo loj luhatje politike që ne kemi, duke më sërën dhe kort kër jam pushtet, por duke qenë kundu kër jam në opozit, duke kërkuar që të ndryshojnë parimet bas të legislacionit të një vëndi, sa herë që unë jam shumizë dhe të mos bje dhe kërë kërë jam në opozit, kërën kriset se në tyre që dëhyrët në kushtetut për ndodhin gjithmonë më shpesh. Mirë është që edhe evolucioni kërkon që të ketë masa ndërhyre, por konsultimet, diskutimet dhe dakordësia të jetë sa më e gjerë që mos kemi nevojë që pas 4 vitesh apo pas 8 vitesh të arnojmë kushtetutën dhe pas 2-3 legislaturës mos ta njohim nëse ishte kushtetuta apo diçka tjetër. Zhiba? Unë mendoj që nisur nga disa intervista dhe refleksione të besueshme nga përfaqësues të lartë të institucioneve kushtetuese të vendit, dhe këtu kam parasysh personalitetet të mendimit juridik edhe të jurisprudencës shqiptare në përgjithësi, që kanë shërbyer në krye të këtyre institucioneve në kohë të ndryshme dhe në qeverisje të ndryshme, çështja e amendimit të kushtetutës është një çështje e nevojshme për t'u përgjigjur momentit të zhvillimit dhe sidomos sfidave të ballafaqimit të legjislacionit shqiptar me legjislacionin e vendeve të komunitetit evropian. Kështu që në këtë kuadër ky është një debat, besoj që është në kohën e dur edhe pothuajse i pranuar. Është e kuptueshme që duke referuar përvojës që kemi ne për ndryshimet e kushtetutës, kjo na bën të mundur që ne ta shumëfishojmë në mos skepticizmin, para gjykimin për çështjet e përdoruesve të këtyre ndryshimeve të kushtetuese. Dhe kur them përdoruesve, dihet se kush janë gjithmonë aktorët më të rëndësishëm të vendimarrjes politike. Momentalisht kemi një pohim gati të një koshëm të dy prej liderëve kryesor të shumicës parlamentare dhe të qeverisjes aktuale në vend, që është përkatësisht kryeministri Rama dhe kryetari i parlamentit të zoti Meta, të cilët e kanë shpallur dhe bërë të njohur si përmarjen e tyre për t'ju futur procesit të ndryshimeve kushtetuese. Unë personalisht do të mendoja që një deklaratë e tillë duhet të pasonte urgjentisht me reagimin e menjëhershëm, konstruktiv, madje edhe autoritarizë dhe gjithë integritet e kësaj klase ose e kësaj skote, po të përdor një term pak pejorativ, të jurisprudencës shqiptare. Ata duhet flasin pikërisht në momentin e tanishëm për të krijuar një drejt orientim të debatit juridik dhe natyrisht edhe të orientimit për çështjen, për ta zhveshur, për të evidentuar në opinionin publik dhe në pjesën tjetër të pushteteve të vendit, përfshi edhe mediat, si një pushtet plotësues i demokracisë funksionale, që ky proces i amendimit të kushtetutës në çfarë hullie duhet futur, ku duhet të fokusohen, cilat do të jenë çështjet, sa jetë gjatë, dhe të shifet që ky investim që po bëhet tani, sa do të përkojë me sfidat e dekadave të ardhme. Praktikisht, ne kemi një, le të themi, një rekord negativist në raport me vendet e Bashkimit Evropian. Jemi nga vendet që kemi bërë ndërhyrjen kushtetut më shumë se sa vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Dhe ky nuk është një rekord nderues në këndvështrimin tim, por ky është një rekord që fatkesisht mund të quhet edhe rekordi tjetër negativ i tranzicionit postkomunist që zgjat më shumë se 2 dekada në realitetin e vendit. Shqipëria, nëse nuk krijon një qëndrueshmëri ligjore, një qëndrueshmëri ligjzbatuese dhe mbi të gjitha një qëndrueshmëri institucionale, nuk mund të pretendoj që të realizoj objektivat e veta të integrimit evropian, dhe aq më tepër të një vendi që është shumë afër datës kalendarike të marrjes së statusit të vendit kandidat për anëtari Bashkimit Evropian. Atëherë, duke patur parasysh edhe backgroundin tuaj ekonomik, unë do doja me mendimin tuaj lidhje me taksimin progresiv, i cili pritet të hyjë në fuqi në janar, do të thonë. Sipas jush, a e fuqizon apo e dobëson ekonominë shqiptare? Kjo është më tepër një çështje ekspertize, ku ne nuk mund të jemi aq konkret për të thënë saktësisht, por do theksoja që edhe këto iniciativa të shpeshta ligjore, që ndryshimet kushtetuese, këto problemet e drejtësisë, fotografia e shokut e nver,
mallëngjimi i së shkurës që na shfaqet i herë 2-3 ditë nga majoranca. Unë i shoh si përdorje të qëllimshme të majorancës për të shmangur objektivin nga ngjarjet reale dhe nga ajo çfarë presin qytetarët shqiptar, që është pikërisht ekonomia. Premtimet kryesore të majorancës janë që jeta e shqiptarëve të jetë më e mirë, mirëqenia e tyre të rritet, të kenë më shumë vende pune dhe më tepër para në xhepat e tyre për të realizuar pikërisht atë dëshirë që kanë. Nëse kemi një premtim për 1 milion të punësuar, ku i heqim 100 ditë, ku duhet të ishim punësuar një 50.000, 300.000 të premtuar, duhet të kishim 20.000 të punësuar, sepse po mbaron edhe mandati nga premtim dhënia, megjithëse do ngelishim 700 të tjerë, dhe ç'ndot, nuk kemi një stadi tashmë të dihet që është varësia e qeverisë në pritje të binjakëzimit me një vend të huaj, nuk na rezulton që ajo gënjeshtra e dikushme prej 140.000 të papunës të jetë akoma gënjeshtër, dhe e vërteta 1 milion të papunëve nga opozita e dikurshme tani majorancë të na rezultoi sërish e vërtet. Që asat flasin nga shifrat që ajo gënjeshtër sipas majorancës sotme dhe e vërtet sipas opozitës dhe e vërtet sipas opozitës sotme qëndron sërish e vërtet. Dhe ndërkohë që është premtuar edhe ulje taksës, pra që nga janari ne kemi një aplikimin e taksës progresive, po nga burimet zyrtare nuk është dhënë ende skema dhe formula se si do të aplikohet. Pra nuk kemi një skemë të qartë. Dhe gjithë kjo zhurmë që bëhet për gjitha ngjarje, për çdo gjë flitet, por sa më pak për ekonomi. Dhe në deklarimin e kryeministit nga paktën ne informohemi detikisht, theksohet që nga ajo çfarë komunikon në qoftë ministra qoftë deputetëve që në buxhetin e ri që pritet të shkojë në parlament, me gjithë kapërcimin kohor të vajtjes së tij në parlament për diskutim, nuk duhet të ishte shkuar, por pritet nga konsultimet me FMN dhe Bankën Botërore, janë këta rakordimet që bën qeveria për të marrë miratimin për njësor operacionesh, jo borxhin e bizneset dhe të tjera. Pra vetëm nuk parashikon investime. Do jetë një vit i tkurur nga investimet publike, do të merret ca borxh për të larë borxhe dhe problemet ekonomike që e vënë më në hall dhe më në siklet qeverinë janë problemet që diskutohen më pak, që thuhen më pak edhe në spitalin e fundit të kryeministit theksoi ishte shumë i shqetësuar dhe i mërzitur që personat me aftësi të kufizuar nuk paskan marrë pagesat e tyre, sikur kryeministi rastësisht ka thonë dikur sot dhe nuk gjendet për 3 muaj kryeministi. Pra kjo lloj sjellje pak e tepruar në drejtim në adresë të arrogancës nuk është ajo për cilën meritojnë shqiptarët. Po kur flasim për ekonomin, vlen gjithmonë ai pohimi njërit prej ekonomistëve më të famshëm të shekullit të kaluar, britanik, i cili shpreh ka një iluzion që krijon politika dhe sidomos qeverisjet në rotacionin e pushtet ndrimit të tyre. Ky është një iluzion sikur ekonomia funksionale në mandatin qeverisës të njërës së force është një hemisfer tjetër nga hemisfera që krijon qeverisja e re një prej force tjetër politike. Në fakt, kjo është një ndarje iluzive, është njësoj si të ndash detin me një thikë në mes, dhe pasi e heq thikën nga syprina ujit, përsëri uji mbetet në të njëjtën një trajçmëri të vet. Edhe kjo punë ekonomisë kështu është. Qeveria aktuale në vend është një qeveri që ende nuk ka mbushur 80 ditët e para të saj, po shkon tek 100 ditëshi. Dhe, është, po në fakt, asnjëherë nuk e kam bërë dot rolin e mësusit, ndoshta të lektorit po, e kam bërë dhe e bëj me qef, ndërsa të mësusit jo, dhe kjo është një shtamp e mbetur edhe fatkesisht edhe në vlerësime tona mediatike. Është e vështirë për të bërë një vlerësim me notë një qeverisje, mendoj unë, sidomos në një qeverisje që i përket një shoqërie që është në tranzicion edhe ka tranzicionin dimension të çdo qelizë të jetës së vet. Kështu që në këtë plan unë mendoj që janë dy dimensione që me të cilat përballet një qeverisje aktuale në Shqipëri. Këtë do ta thoshja edhe po të ishte edhe qeverisje e kahut tjetër politik, po po e them sepse është shumë e rëndësishme për. Dimensioni i parë është vlerësimi i situatës edhe përcaktimi i gropës jo politike, po gropës reale, financiare dhe të borxheve të gjithë pranuara nga të dyja palët, se borxhi pak të është pranuar. Një, dhe natyrisht këtu çështja duhet bërë që është grop reale dhe jo e hiperbolizuar.
Kjo është çështje që lidhet me realizmin. Ta mbaroj me Deloitte. Deloitte nxori 270 milion dollar borxh, ndërkohë që ministri i Financave ta mbaroi un. Po pala tjetër thoshte që ne jemi ne jemi në nivelet e tani befasku. Atëre nëse un dua ta pranoj edhe mendimin tuaj opozitar për këtë gjë, por vetë e pranoj me shumë kënaqësi. Po problemi është vërtet mendoni që do guxonte një qeveri të fshihte apo të ekzagjeronte shifrat? Në qovë se një kryeministër si qdelë Zoti Rama sot dhe thot që thesari shtetit është bosh, opozita pse nuk bën pohimin e përkundërt? Beteja në realitetin e ekonomisë reale është betej faktologjike. Po sigurisht, me shifrat nuk mund të them që kam 1 milion dollar dhe ti të më thuash ke 10 milion. Zoti Çipi. Para pra një betejë që ne nuk duhet, ne si gazetar nuk duhet bjem në këtë trek të propagandës politike. Kjo është propagandë dhe patetizëm politik që duhet ta bëjnë njerëzit që kanë edhe kostum politik, edhe mandat politik. Ne nuk e kemi këtë gjë. Të marrim një shifër konkrete. Po shikoj, nuk kam arsye. 200 milion dollar thot ministri i financave borxhi publik. 207 milion dollar ka llogaritur deri tani Deloitte, që është kompania e për ta bërë këtë. 62.7, pa mbushur 63, është borxhi publik si pas qeverisë së mëparshme, me gjithë rrëfenjet e qeverisë aktuale, për ta quar në 65, 70, 73, edhe në website-in e Ministrisë së Financave, po të hysh të marrësh të dhënat, nuk del më tepër se 62.7 dhe 63 borxhi publik. Pra të dhënat, po thuj se edhe ajo qëfar opozita sot thot, kur ishte djenë qeveri, janë thuajse të njëjta. Pra nuk kemi zhvendosje kaq të mëdha në këto gropa të thella dhe pusetat financiare. Të them të drejtën, unë nuk marr në konsiderat. Nuk referuar shifrave deklaruar. Personalisht prirem, si gazetar, midis një trekëndshi të këtij debati dhe këtij diskutimi faktik, ku kam parasysh edhe tre protagonistë. I pari ish ministri i financave, i dyti ministri aktual i financave, dhe për në krat të tyre, midis tyre, guvernatorin i Bankës Shqipërisë. Unë prire më shumë t'i besoj guvernatorit Shqipërisë. Të dhënat e të cilë kanë ndryshuar brenda një muaj. Ky është një problem. Pa pasur ndryshime ekonomike. Kjo është një çështje. Kjo është një çështje që ripohon atë që unë e nisa në fillim të shqyrtesës së përgjigjes për kolegun. Pra, këtu është çështja që nëse ne kemi dy komponent politik të cilët po krijojnë dy realitete virtuale. Unë jam i prirur të them që në qovë se kategori të marginalizuar atë shoqëri son, duke përfshirë edhe njerëzit me aftësit kufizuar, duke përfshirë sidomos kategorit numerikisht më të mëdha në organigramën e Republikës, edhe këtu kam parasysh arsimtarët, kam mjekësin, kam shikoj që kanë minimumin e kapaciteteve financiare të pagesave tjere, qëfar të regon kjo? Mos të regon pasje? Kjo të regon një krizë eminente, madje të rrezikshme. Dhe nuk është çështja këtu për ta abuzuar politikisht si që priret një apo dy palë në debatin që. Unë po them, ne jemi të destinuar të shofim çështjen në qelizë. Dhe aty nuk ndryshojnë do të gjërat. Nëse kjo administrat ka trashëguar fonde financiare më shumë nga që pretendon nga pararësit e vetë, atëre urdo hajtë bemi në pjesë e kësaj transparencë që pretendon opozita të atërë. Dhe unë jam i gatshëm të marë përsi për këtë mision, sepse është natural dhe lidhet me qënien time në këtë profesion dhe në raport me detyrimi që kam ndaj audiencës në ndaj publikut. Ky është problemi. Këtu në qovë se ka një palë tjetër që kërkon të bëj edhe më të madhe, të dimensionoj deri në humner gropën e trashguar, sepse gropa është pranuar nga gjitha aktorët, që është jashtrojt që sa është thellësia kësaj grope. Pa unë jam dakord që të bëjmë pjesë e kësaj transparence. Ne kemi pasur gjatë një muaj, muajin e parë qeverisjes, që të dilin ministrat e qeverisë duke thonë që jemi rëndë, jemi në gjendje shumë të keqë ekonomike, të kundër të në bënda opozita, dhe në muajin e dytë filluan të dalin ministrat që thonë nuk kemi shumë keqë. Pra duke si kur nuk ishin në vëndet e tyre qeveritarët aktual me opozitarët kështë këmbyur endë e vëndet. Shifrat aktuale në përfaqet zyrtare të ministrive, duke u marrë konsiderat këto, apo si shta kolegu Qipat të Bankës i Shqipërisë, e cila duhet tjetë përcjellësi informacioneve më të paganshme. Ato që farë ekonomia realisht cilë, institucion i lartë, kushtetues. Por, që mojë se nuk është, ka i kështu, pra, turisnia politike nuk besë se është vetëm të drejtësia, por hynë dhe të ekonomia, duke në i sjellë të dhënat
apo te instati më parë, të gjitha institucionet në rotacione politike, të këmbimit të qeverive, na i përmbysin shifrat brenda një muaj, sikur zhvillimet dhe ngjarjet ekonomike kanë pasur kapërcime të mëdha, ndërkohë që ne jemi thjesht dëshmitarë që ndryshimet mund të kenë qenë në shifra thuajse të papërfillshme dhe jo në këto përmasa që pastaj na ofrohen nga institucionet, duke pasur një transparencë të cunguar sipas meje të pak. Zëqipa, ju e vëtë teksin të këtë transparenza, që farë ndryshon? Ne përdejsa pranojmë që kemi një sistem të kalbur, madje të rënuar, edhe në besueshmëri, edhe në kreditet e mënyrës së funksionimit ligjor në vend, që është ai i drejtësisë, nuk mund të pretendojmë se kemi edhe një sistem transparence funksional aq më tepër të pëlqyeshme. Ka një, edhe në raportin e fundit të Transparency International në Shqipëri, publikuar gjatë ditës sot me më së shumti, tregusit e luftës kundër korrupsionit, por edhe transparencës janë gjithmonë të bjerura. Dhe ky është një nga problemet më të mëdha, më të gangrenizuara fatkesisht në mënyrën se si funksionon administrata, shteti dhe autoriteti ligjor në raport me të drejtën ligjore dhe me qytetarët. Por këto mekanizma dhe fatmerrsisht ky debat, fatkeqësisht ky debat është spostuar ndoshta për pas reformës që pretendohet për sistemin e drejtësisë, se dhe sot këtë duhet bëshin të njëjta, debati i për sistemin e drejtësisë duhet bashkojë me sistemin e me debatin për një sistem eficient të transparencës publike. Në këtë çështje unë mendoj edhe gjithmonë vazhdoj të jem dyshues i ndërgjegjes reale që demonstron klasa politike e vendit, pavarësisht se është e majtë apo e diellë. Ka një shpërfillje në drejtim të transparencës, do thoja, në vendimet e qeverisë, dhe kjo është në dy aspekte shumë të rëndësishme. Aja ka kulmuar, do thoja, me një ngjarje të gjithë kemi qenë dëshmitarë, me atë të përpjekjes globale për të zgjasuar armët kimike të Sirisë, ku Shqipëria u bë palë në negociatë dhe në bisedime, dhe kryeministri i vendit kishte dhënë miratimin dhe pëlqimin e ti se do të ishte Shqipëria vend pjesëmarrës në ekzekutimin dhe zësimin të armëve, ndërkohë që nuk kishte transparencë dhe informacion në shumë segmente të shtetit, nuk them për të dekonspiruar ato sekretet cilët janë të aliancës, koalicionet apo të punëve që nuk duhet i di çdo qytetar. Por në fakt ai ishte justifikimi i sallës zotë. Rezulton i pa informuar presidenti Rubrikës. Edhe kryetari i parlamentit ndatoi aq informacion sa u bë publik as opozita. Pra, të mbyllësh çdo punë jashtë dhe të hysh në një lloj sjellje partneriteti jo serioz, siç bëri kryeministri dhe duke mos e marr as pak qytetarin, qoftë votues pro apo kundër, në konsiderat për ta informuar se çfarë do të ndodhë kur bëhet fjalë për ngjarje kaq të rëndësishme, atëherë do të thojë që transparenca është një problem serioz me shqetësim të rritur. Nuk i referohem kodit të heshtjes që ka miratuar qeveria që në aktet e para të saj, apo mungesës së theksuar transparencë për ato ndërtimet e bëra në përzyra që në ditët e para javëve para, megjithëse të gjithë ne qytetarët kemi të drejtë të dimë se ç'bëhet me këto para, sepse janë taksa të paguara nga secili prej nesh dhe është një detyrim ligjor të marrim diri se çfarë është bërë me të. Në të gjitha këto raste të shpeshta në kaq pak ditë të mungesës së transparencës, unë shoh që ditët e zgjumta për transparencën janë të kushtuar. Me që përmendën u thon rolin e SBA-s, ai ka sanuar raportet në Zotin Rama, një vendim të tillë? Jo, unë nuk besoj se i ka përmirësuar. Ne kemi pasur deklaratën e ambasadorit të Shteteve të Bashkuara, zotit Arvizu. Ka qenë neutral, një ditë sigurisht ambasadori ka qenë në lartësinë e detyrës së tij, diplomat vërtet me cilësi të rralla në ato çfarë ne kemi parë këtu, dhe një ditë më herët duke pohuar në një nga studiot televizive që ne do të zhgënjehemi nëse përgjigja është jo, që ka lindë të nënkuptoj se përgjigja ishë marë më përpara në këto bisedimet e zgjatura mes dë vendve. Kjo ka të reguar besoj një mungesë serioziteti, sepse Zoti Rama është kryeministër edhe imi që ka votuar kundra, edhe i cili do qytetar që ka votuar pro. Pra, është kryeministër i gjithë shqiptarëve, nuk është mund të themi që është kryeministër vetëm i atyre 1 milionëve që përmend Zoti Rama. Çmoj se duhet ta heq nga leksiku këto 1 milion shqiptar, 1 milion shqiptar. I nderuar zotëri, tani je kryeministri i gjithë shqiptarëve dhe jo vetëm 1 milionëve.
ato të kanë dhënë mundësinë që të bësh kryeministër, duke bërë shumicë e këtij vendi, ndërkohë që detyrimin për të sjellë me transparencë për të përmirësuar jetesën e këtyre qytetarëve, për ndryshuar ato gjëra që nuk shkonin, për të cilët qytetarët vendosin, e ke ka shit të gjithë shqiptarëve. Qeveria amerikane e ka një lloj partneriteti, vlerësimi, mbështetje, ne jemi mirënjohës prej një shekulli më tepër ndaj shqiptarëve, duke thonë që pavarësisht qeverive që ndrojnë, shkojnë dhe vinë, miqtë amerikanëve janë shqiptarët. Por besoj prapë që serioziteti i një partneriteti cilësor është cënuar në këtë lloj të ngjarje vërtet gjeopolitike ku Rama tendoi të bëjë lider ballkanik, por dështoi edhe si lider kombëtar, edhe si lider lokal do të thoya. Dhe që pas ishte në raportet me Shëban pas kësaj ngjarje. Unë nuk e mendoj që ngjarjet e tilla pjen pjesë e një ndryshimi të qëndrimeve politike që Departamenti Amerikan i Shtetit implementon për qeveritë e vogla të vendeve të vogla. Së pari ka një pohim që është i lidhur me një kontekst dhe me një qëllim strategjik të Departamentit Amerikan të Shtetit, kur e përcakton qeverinë shqiptare pavarësisht se kujt qeverisë si është ajo, dhe shteti shqiptar si një partner të rëndësishëm strategjik në hapësirën ballkanike. Këtë duhet ta vlerësojmë si një pohim që buron nga një këndvështrim i gjatë kohor, nga një vlefshmëri e gjatë kohore. Ndërsa çështjet e mrjedhura pasi qëndrimi së pari pohuz dhe pastaj refuzues dhe që kanë të bëjnë me propozimin e ardhur jo vetëm nga Departamenti Amerikan i Shtetit për transferimin për ekzekutim të lëndëve kimike dhe armëve kimike të Sirisë në Shqipëri, është një çështje që duhet parë çik me një lloj zemërgjërsie pak më analitike. Pse e them këtë gjë? Sepse praktikisht ajo që ka ndodhur pas refuzimit të detyrueshëm, pra të imponuar nga ana e kryeministrit Rama, në fakt rezultoi edhe me një valencë tjetër, dhe është valenca e dëshmimit të demokracisë funksionale midis vullnetit qytetar, të cilit i nënshtrohet vendimarrësi politik. Për herë të parë në historinë politike të 20 viteve, nuk duhet ta egzageroj 24 vitet e fundit, po të 20 viteve, është i pari kryeministër që pranon verdiktin e qytetarëve, vullnetin e qytetarëve, duke thënë jo për atë që ka thënë po, pranë një partneri të rëndësishëm dhe me fuqi globale siç është Departamenti Amerikan i Shtetit. Në këtë këndvështrim midis diplomacisë amerikane dhe eminencës institucionale amerikane për funksionimin e demokracisë në vendet ku prej vitesh kanë të investuara miliona dollar, duhet ta kuptojmë dhe ta lexojmë si një produkt në funksion të mirë pranimit amerikan dhe jo të konservatorizmit amerikan. Këtë gjë duhet ta lexojmë drejt. Nuk, jo, unë nuk kam lexuar fjalimin e zotit Trama në të thonë një të cilën unë nuk e konsideroj jo. Nuk ishte jo, por vetë atë çfarë ishte shkruar, duke nuk kemi kapacitetet, do të thonë. Jo, nuk qenë? Një nga gjërat ishte nuk kemi kapacitetet, por ishte tek fjalët e fundit, kundër të tjera theksonte se nëse një apo dy vende të tjera që ishin në këtë grumbull të bisedimeve dhe negociatave për të kryerjen e këtij operacioni ndërkombëtar do të ishin bërë gati, atëherë unë sot tha, do dilja para jush dhe do thoja, ja, ky është plani, ky është përfitimi. Pra, në këtë të lezuar, nuk ka thënë jo. Ka thënë po, por e ka shitur si pa mundësi të atyre vendeve për të nëzituar dhe për t'ju bërë bashkë ekipit që do ekzekuton të këtë operacion, le të themi, të azjesimit të armëve kimike, aq më tepër, dhe të një lloj leksiku apo mlefi me derra të ndyrë të poshtër, që në gjykimin tim nuk i shkojnë stofit dhe shtatit të një kryeministri, cili do partiti përkas. Je duke fol pavarësisht kundërshtisë politike me opozitën apo elementë tjerë të politikës, kjo nuk është gjuha me të cilën komunikohen nëse të vjen për shtat ose jo qëndrimi i qytetarëve dhe i pjesës tjetër politike që është kundër tetë. Dhe shqipa, për të mbyllur? Kjo pjesa e fundit është recenze teksti që kryeministri lexoi pas jo së vonuar për çështjen e pranimit të armëve dhe nuk do të futem në këtë diskutim sepse natyrisht kam një lloj recenze tjetër
në jo në kuptimin pranus, por edhe diskutues. Por ajo që është shumë e rëndësishme, betejë ajo që ka sot qeverisja e Zotit Rama, është një betejë që i ka të dy anët e medaljes, edhe pjesën e brendshme të betejës për të raporteve brenda koalicionit dhe brenda brendisë të majtës në përgjithësi, edhe kur pretendohet që kjo është e majtë e bashkuar, por është dhe një betejë tjetër që lidhet me përballimin e sfidave të qeverisjes, mbi të gjitha të sfidave më të rrezikshme që janë ato të ekonomisë dhe të fitimit të vlerave për të qenë një vend në statusin e vendit kandidat për në BE. Këto janë çështje që së pari nënkuptojnë edhe përfshirjen e një kompromisi politik ose më saktë e një lojaliteti politik në raport me kundërshtarin politik. Ekskludimi, përjashtimi apo qoftë mbajtja në një kuot të konfliktit politik e marrëdhënies me opozitën është më shumë një ndëshkim për vetë shumicën sesa ndëshkim për opozitën. Kjo është sfida kryesore në planin politik, ndërsa në planin ekonomik edhe sidomos në planin e gjeoekonomisë, Shqipëria ka një sfida të tjera, sepse po ta shikojmë holl-holl, të paktën nisur nga analizat e disa prej personaliteteve dhe përfaqësuesve më të rëndësishëm të mendimit ekonomik në Shqipëri, duket sikur ekonomia jonë përpëlitet dhe ka nevojë për një kapacitet financiar të ardhur, jo në formë donacionit, jo në formën e kredive, por si një investim që duhet të ringrejë këtë gjendje status quo që është krijuar momentalisht. Dhe për të fituar kjo, duhet që të hiqet perceptimi publik, sikur dy nga le të themi investimet më të rëndësishme në brenda 100 ditësh të parë të opozitës janë çështja e rikthimit të autoritetit të rendit e tjerë apo qoftë pjesa tjetër e një lloj angazhimi për ndryshimet në administratë. Ky perceptim duhet të hiqet sepse kjo më shumë dëmton tani qeverinë sesa e ndihmon atë. Çdo perceptim që buron nga fakti i autoritetit të policisë apo le të themi të strukturave të tjera çon ujë në disfavor të këtij investimi që ndoshta mund të jetë shumë i gjithëvullnetshëm edhe pozitivist i qeverisë së vetërinj. Dhe kjo duhet balancuar në perceptimin tim me rritjen e kapaciteteve të demokracisë funksionuese, me përmirësimin e sistemeve. Dhe kur them sistemeve, nuk kam vetëm parasysh drejtsinë, por dhe sistemet e tjera. Nga ana tjetër, ndryshimi i imazhit, sepse ka qenë një nga çështjet bazike të gjithë fushatës që e solli të majtën në qeverisje, dhe ky imazh duhet të jetë edhe përmbajtësor, të ketë brendin e tij si një cilësi i ri në jetën e administrimit të vendit, në përballimin e sfidave, në thyrjen e mitit të pabarazisë sociale dhe financiare të krijuar, dhe kur e them këtë jo në kuptimin majtisë, po në kuptimin e disbalancave ekonomike dhe financiare që janë shkaktuar brenda kategorive dhe shtresave të shoqërisë, dhe mbi të gjitha në inkurajimin e aseteve të tkurura të sipërmarrjes private dhe të biznesit privat. Po ta shikosh, është krijuar një perceptim sikur gjithë sipërmarrja private shqiptare është në fatalitetin e të qenit piramid. A është kjo? Dhe për të ikur nga ky imazh i rrem apo nga ky perceptim negativist, së pari i nevojitet një energjizëm i ri i qeverisë për të inkurajuar sipërmarrjet, biznesin, sidomos investimet dhe mbi të gjitha për të risjell atë që unë do ta quaja freski apo updateim të realitetit ekonomik intensiv shqiptar, siç ndodhi në një periudhë të shkëlqyer të qeverisjes së kundërshtarëve politik të Zotit Rama, sidomos gjatë mandatit të parë në periudhën e 2005-s dhe 2009-s, që ishte një situatë kryekëpu tjetër dhe kishte një perceptim publik shumë pozitivist, kishte një energji e cila e bënte Shqipërinë të përjetonte, le të themi, një moment të rëndësishëm të garimit edhe të ofensivës zhvilluese në raport me rajonin dhe sidomos me vendet fqinjore me Shqipërinë. Qëllavo, a mesazh të fundit? Mesazh i fundit që ne presim sigurisht që e çdo qeveri ka obligimin, detyrimin, njëkohësisht edhe misionin të shërbejë qytetarëve, por ajo çfarë duhet të ofrojë më tepër është dhënia e drejtësisë dhe ekonomia si kur e fjallë. Por një kosi ishte dyja së bashku të ishte në jo vetëm personalitetin e qeverisë,
por edhe në të mirën e çdo qytetari, ne të kemi transparencë, sepse vetëm kështu mund të mësojmë, mund të marrim vesh, mund të dim, edhe të themi pasaj, nëse sipas perceptimit tonë është vepruar më mirë, më keq, dhe vazhdimësia të përkasë qytetarëve. Por unë nuk jam fort optimist duke i parë këto element të munguar, njëkohësisht edhe një lloj acarimi. Demokratët kanë dhënë pëlqimin e tyre një rezolutum miratuar në kuvend për integrimin. Ne jemi në momente ku ndërkombëtarët kanë kërkuar dy gjëra thelbësore përveç të tjerave: luftë ndaj korrupsionit dhe dialog politik. Edhe kjo luftë të mos cënoj atë ekuilibër politik tashmë të vendosur, të mos i kthehim më të lashme të vjetra, qoftë zgjedhore, qoftë politike, por të shihet gjithmonë më përpara me adresë të qartë pikërisht ato bashkësi europiane ku ne synojmë të shkojmë. Sociologu Lisipa, më falenderoj që kishë sot në emision. Më falenderoj ju për ftesën. Të nderuar televizikues, ky është këmbëshkëtim për sot. Ishëm me analistët Basir Çollaku dhe Aleksandër Çipa, bashkë diskutuam rreth zhvillimeve më të fundit politike në vend. Bashkë, mirëpafshim në emisione të tjera.